Të nderuar shikues, më mbrëma dhe mirë se keni ardhur në një ftesë edhe këtë të njëjtë këtu në televizionin Sot Shtat. Do të kemi sonte një infoftesë mjekësore. Në fakt, sapo ka ulur siparin e tij një nga festat më interesante të komunitetit musliman, pikërisht Fitr Bajrami. Pasi muaji të suksesshëm agjërimi, do të thoja, ne kemi arritur në momentin e vlerave shëndetësore dhe morale të agjërimit. Gjithkush bën një pyetje normal se ç'ndodh pikërisht me këto vlera shëndetësore. Kam të ftuar sot në studio mjekun Petrit Leka, terapeut për sëmundje të brendshme, onkolog, specialist për kujdesin paliativ. Doktor, mirë mbrëma dhe mirë se ka ardhur. Mirë mbrëma dhe mirë se u kemi gjetur. Në fakt, sapo e kemi ulur si parin e kësaj feste të rëndësishme të komunitetit musliman? Po, neve sot ndodhemi një ditë pas festimit me krenari dhe kënaqësi të përfundimit me sukses të një muaj, muaj të madhërishëm të Ramazanit që quhet, në të cilën ka filluar shpallja e Kuranit, që është këshill dhe mëshirë për besimtarët, për ata që lexojnë Kuranin dhe që besojnë ke Zoti. Në këtë muaj që filloi shpallja e Kuranit, është një libër hyjnor, ku sot shkencat vërtetojnë çdo ditë ato mrekulli hyjnore dhe mrekulli shkencore që paraqiten në Kuran. Një nga ato është dhe agjërimi dhe vlerat e tij të shumë fishta, morale, fizike, po do të thënë dhe shëndetësore. Ka një shprehje profetike, agjëroni të jeni të shëndetshëm. Po. Agjërimi si praktik është privim nga ushqimi, nga pijet, por edhe nga mënyra jetesës. Kalon në një mënyrë tre jetese. Dhe për këtë, për besimtarët musliman, Zoti e ka obliguar në Kur'an. Ka thënë që o ju që besuat, u a kam bërë obligim agjërimin, që të bëjtë devotshëm si të tjerët para jush, por në të njëtën kohë, i vetëm të devotshëm, por do keni dhe shpërblimet më dha, dhe thotë, agjëroni që t'jeni të shëndetshëm. Dhe nga në tjetër, përmend se, nga të gjitha punë të mira që bën njeriu, robi, të gjitha i bën për vete, shumë të shkonë punë, ushqehet, përshëndetet, me buzëqeshje, me sillet mirë, mëson, studion, gjitha këto i bën për vete. Sepse duke studiuar do marrë një diplomë zërë vendin e punës. Duke ushqyer do të gjendë të punojë të kryejë të mira materiale. Ndërsa agjërimin e bën për mua, thot. Dhe unë për këtë ju shpërblej. Me çfarë? Me shëndet dhe me parajsë me xhenet. Këtë fjalë tani që ka thënë Zoti në Kur'an para 1600 vjetësh, praktika e përditshme e njerëzve, praktika e përditshme mjekësore dhe shkencët e kanë vërtetuar në mënyrë të saktë shkencore që agjërimi është i dobishëm si për aspektin moral, i thamë, të qetësisë shpirtërore, mendore, fizike, po kështu dhe të mirave të mëdha shëndetësore. Atëherë, që të kuptohet mirë kjo, duhet të dihet se çfarë ndodh gjatë agjërimit. Pse Zoti e ka bërë këtë obligim? Dhe pse u ka këshilluar njerëzve që është me krijimin e tij që ta realizojnë këtë gjatë jetës së tyre? Sepse agjërimi njihet në shekuj. Dhe nga ana mjekësore, për shembull, është përmendur që në kohën e Hipokratit, që është babai i mjekësisë, i cili e ka aplikuar. Edhe ne më vonë, por atëherë populli e njihte me fjalën peris kur kufizohen disa gjëra, ose tek disa që kufizohet dhe ushqimi plot. Që nga njerëz vetë njerëzit të bëjnë në mënyrë të vetvetishme. Kur sëmurët s'ka oreks, nuk do të hajë. Familjarët i futen me forcë që ha, mbaro pjatën. Në fakt, organizmi vetë merë masa që të kufizoj të vërë një qëtësi për të mbrojtur nga dhe nga të dëme që ka ushqimi. Tani, që të flasish për agjërimin, ka shumë gjëra për të thënë, sepse ka dobi shumë. Por në radhë parë njerë unë do të vlerësoj juve si gazetarë të Sot Shtatës, po kështu dhe presidentin tuaj që i thrasi Bami, shumë faleminderit për punën që bëni, që paraqisni jetën e përditshme prej vitesh të Pogradecit,
dhe na bëni të mundur dhe ne mjekëve që t'japim sa këshilla për trut shëndetin ata. Në fakt emision e kam menduar dhe ideuar në kuptimin e pas festës, çfarë ndodh me trupin e njerëzit, pikërisht pasi ka mbajtur një agjërim të suksesshëm. Por do doja në këtë moment të ndaleshim pak edhe çfarë ndodh me trupin e njerëzit gjatë muajit të agjërimit dhe pastaj kalojmë tek pas agjërimit. Që të kuptojmë se çfarë duhet të bëjmë tani pas agjërimit, duhet të dimë se çfarë ndodh në trupin e njerëzit gjatë kohës që bëjmë agjërimin. Tani, kuptohet që njeriu është i përbërë me pjesët e tij duke filluar nga qeliza e sheshësia funksionale. Qelizat janë si tullat që mund t'i krahasosh me univers vetë qelizën, e cila u bën mundur kur arritën zbulimet shkencore, të zbulojnë që nga mikroskopi, le të themi, që nga mikroskopi, pasaj shkencëtari që zbuloi qelizën me mikroskop, pasaj ky mikroskop u përsos, lindi mikroskopi elektronik, u zbuluan organelat qelizore dhe bërthama, dhe aty, duke u bërë një studim i tillë i qelizës, u arrit tani të studiohet dhe funksioni si funksionon qeliza. Sepse gjatë agjërimit, ajo që e, si themi, e realizon agjërimin është qeliza, energjia qelizore, ripërtritja e saj, sepse qelizat vazhdojnë të funksionojnë dhe gjatë agjërimit. Por këtu është sekreti tani, se ku është vlera e agjërimit. Nga shkencëtarët është zbuluar që të gjitha qenat e gjalla janë të lindura, të kodifikuara genetikisht që në lindje për të agjëruar. Dhe kjo u bë e mundur kur u zbulua ADN-ja në vitin 53, pranë bërthamën e që Elizës, ka disa quhen acide nukleinik, të cilët ruajnë të trashëguar tiparet e jashtme dhe të brendshme, por dhe në funksion të kryerjes të funksionalitetit, qelizë, int, organ, sistem organesh dhe trupi njeriu. Kjo është në kompleks. Kjo është në kompleks. Tani çfarë ndodh gjatë agjërimit? Agjërimi ne e thamë do të thotë të privosh nga ushqimi, nga mëngjesi ose nga agimi që i themi neve, sapo përfundon e ndan me cip, me perde, deri në akşam kur ngruset. I thon nga 12 deri në 16 orë. Gjatë gjithë kësaj kohe, trupi, qeliza është mësuar të marrë ushqim në mënyrë të vazhdueshme, e ndar në fillim në vakte, por dhe në ndërmjet tyre, vakte ndërmjetëse. Gjatë agjërimit të ndërpriten. Në të njëjtën kohë, thamë ndryshon dhe mënyra jetesës. Por si i përgjigjet tani qeliza dhe organizmi? Pra, trupi njeriu nuk rëndohet duke marrë një herë në mëngjes dhe një herë në mbrëmje ja, pikërisht, ushqimin. Këtu qëndron dhe vlera. Por në rast në aspektin e Ramazanit ka një koncept më të gjerë. Është një urdhër, obligim nga Zoti. O ju që besuat, u kam bërë obligim të agjeroni muajin e Ramazanit, që është një muaj i shenjtë. Dhe thot për këtë unë shubleja, ajo që tham. Është pikërisht marrëveshja që bëhet me krijuesin, Zotin. Bën Zoti me ata që e dëgjojnë, e kuptoj. I ka dhënë dhe urdhrat, se nuk e ka dhënë urdhrat njeriu të pabindur që nuk e dëgjon. Po këtë që e dëgjon, që unë të garantoj, thot Zoti, atë që të kam premtuar, jetën tënde, të qetë, të lumtur, të shëndetshme, duhet të zbatosh disa këshilla. Dhe një nga këshillat kryesore, që është dhe shtylla e dytë e besimit, e tretë e besimit, është agjërimi. Tani, në momentet 4 orët e para që njeriu merr ushqim, siguron energjinë që merr nga vakti i ushqimit që ka marrë. Mbas 4 orësh, tani s'merr më ushqim nga goja. Atëherë çfarë ndodh? Hapen depot e glikogjenit që janë në mëlçi. Për typja. Jo, glikogjeni quhet rezerva e sheqerit, e cila varet nga insulina dhe nga kortizoni. Kuptoj. Kur fillon tendenca për të rënë niveli sheqerit të gjak, sepse sheqeri është është do të fusish drut në sobë. Ti ndezesh, po ti ndezesh duhet një çers të hapish deri në sobës, edhe shkrepsen. Insulina është ajo që bën djegjen e këtyre ushqimeve që ne kemi marrë. Të zbërthyera, që një pjesë përdoret për energji, që mbahet temperatura e trupit, ripërtrien qelizat, kryet vrapi, funksionet e tjera. Shumë i saktë shpjegim. Kjo është sheqeri. Ky është i pari që harxhohet. Dhe ka organe që janë shumë të ndjeshme, për shembull siç është truri për sheqerin dhe mëlçia për yndyrën. Zoti që obligon e ka ndërtuar në atë ADN që tham se si do funksionoj gjatë agjërimit. Atëherë hapet depoa e sheqerit në mëlçi, që e ruan rezervë, se kjo mund të ndodhi, gjendja uris mund të ndodhi në situata të ndryshme të jetës. Si jeton njeriu, nuk është në agjërim, por është gjendje urie, atëherë hapet rezerva.
mbasi mbaron rezerva e glikogjenit, atëherë fillon djegja e dhjamrave, mbas dhjamrave që ka trupi njeriu, këtu është vlera për shumë për obezitetin, që bien pesh, dhe rekomandohet sot nga nutricionistët agjerimi për të rënë pesh, për të djegur yndyrnat e tepërta që ka trupi, në fillim në gjak dhe pas ato që janë depozituar në dhjam. Po, mbas këtyre, si digjen këto, ka një vecu, digjen dhe proteinat, kryot energji dhe gjatë lëvizjes, pra ndaj rekomendohet dhe aktiviteti, fizik. Apo namazi që falin bile plotësimi i agjerimit, është me namaz. Namazi jo vetëm që bën kontaktin 5 herë në ditë me Zotin, por në jetën ko kryon dhe energji plus nga lëvizja e muskujve. Mm-hmm. Kryon dhe një kënaqësi të trupit për ta përballuar në mënyrë suksesshme agjerimin. Mm-hmm. Pra kjo është një tërësi funksionale e krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Por shkencëtarët në varësi këtyre degëve të tjera të shkencës, në laboratorë zbuluan se kur qeliza ndodhet në gjendje urie dhe një shkencëtar japones, Yoshiro Oshumi quhet ai, zbuloi që majaja, e cila ka ngjashmëri me qelizën e njerëzit, kur ngelet në gjendje të urritur, fillon dhe hap pjesë të saj. Pjesët që janë vjetruar apo pjesët që nuk e dëmtojnë qelizën. Këtë ngrënie që i bën pjesëve të saj, e përdor për energjinë që të vazhdoj pjesa tjetër e qelizës. Mm-hmm. Dhe ajo ripërtrihet, ajo që është e njëjta gjë ndodh me qelizat e trupit të njerëzit kur agjeron. Mm-hmm. Por që të kryet ky agjerim, thot ky shkencëtar, që ky fenomen i uris duhet që të ketë një uri të zgjatur. Pra, në bazë të agjerimit qëndron uria qelizore. Duke qenë e uritur qeliza e trupit të njerëzit, e organeve që janë qeliza të specializuara, nga 100 trilion qeliza që ka, çdo organ ka qelizat vetë të specializuara. Truri për shkakun ka mbi 1000 qeliza të specializuara. Të gjitha këto tani i nënshtrohen procesit të agjerimit me urinë që zhvillohet gjatë agjerimit të ripërtrin vetveten. Kjo ka disa të mira. Kështu realizohet agjerimi mirë, ai që i themi ne. Prandaj ky është agjerimi që bëhet gjatë muajit Ramazanit, që është i plot me një orar të caktuar, se pa një disiplinë nuk arrit fitoria edhe në fusha të tjera, jo vetëm në agjerim. Atëre, gjatë urisë zgjatur, ndodhin së pari, trupi njërë bie në pushim, sidomos organet. Dhe i pari që përfiton nga agjerimi, është sistemi digestiv, goj, ezofag, stomak, zorë. Këto bie në pushim. Gjatë kohës që bie në pushim tani, kryen procesi tjetër i urisë qelizore të stomakut. Qelizat janë të vjetra, të plakura. Qelizat të cilat janë të dëmtuara nga toksinat, nga viruset, nga mikrobet, këto dalin nga loja. Pushojnë se ekzistuari dhe fagocitohen nga disa qeliza që kryen funksionin e pastrimit. Mm-hmm. Pjesët e dobishme mbahen për qelizat e reja që do lindin. Mm-hmm. Pjesët e panevojshme ekskretohen. Dhe deri në ditën e tretë bien në qelizë sistemi digestiv dhe fillon ripërtritja e tij. Mbas sistemit digestiv fillon tani ripërtritja dhe shërimi i sistemit imunitar. Sistemi imunitar nën kupton forcat që e mbrojnë shëndetin e njerëzit dhe jetën e njeriut nga faktorët e brendshëm sidomos. Mm-hmm. Deri në ditën që ai ndron jetën. Por që ky sistem imunitar të kryejë funksionin e tij, e ka të domosdoshme, thon shkencëtarët gjerman, qoftë 3 ditë agjerim në muaj. Mm-hmm. Do ndalemi pak tek ato lloje agjerimesh. Në fakt, me sa di, shtete të ndryshme, mjek të ndryshëm kanë rekomanduar agjerime tipeve të ndryshme. Po, pikërisht. Pra, duke ditë vlerat e agjerimit, aq më tepër që është dhe këshillë hyjnore dhe shkencëtarët janë më afër se kushdo me mësimet e Zotit, me mësimet e fesë. Janë të rallë shkencëtarët që janë ateistë, sepse me studimet e tyre kanë zbuluar gjëra të mrekullueshme që i ka çuar tek një krijues i cili ka krijuar gjithë këtë mrekulli. Se ndoshta s'ka se si të realizosh për shembull që pse mbesa dallon vetëm gjyshin e vet. I afrohet vetëm gjyshit vet. Mund t'i dalin shumë të moshuar. Ti thon ai të afrohet. Ku qëndron esenca? Atëherë Zoti nuk është Zoti, unë thot jam tek ju me dijenin time. Dhe shpikërisht tek kodi genetik që është trashëguar, jo vetëm si kromozome të njeriu që janë 46, por dhe në brendsinë e tyre kombinimit të aminoacideve janë të veçanta për çdo njeri, deri te gjurmat e gishtëve. Në këtë fenomen hyn dhe agjerimi. Pra, organizmi ja jep, Zoti ja jep këtë provë trupit njeriu, por në gjithë kohë ja ka dhënë gjithë bazën materiale dhe funksionale që të funksionojë. Dhe nga një anë
thamë e bën të devotshëm, që kupton devotshmëria? Devotshmëria kërkon përkushtim, disiplin, sakrificë për të tjerët, kryen shumë ndjenja pozitive, dhe ka vlerët e pasaj të vetat, në dobin e shëndetit mendor, fizik dhe shpirtëror, se çdo qenie e gjallë, po njeriu, përbet nga tre element kryesor, truri, trupi dhe shpirti, ose mendja, trupi dhe shpirti. Trupi ka burim me qa ushqet me ushqimin që marim. Nëse një trup e let, pa pastër dhe pa ushqim, nuk ekziston. Po, mendja ka diturin. Dituria shtyrinore dhe dituria njerëzore që ka bazë kështyrinore. Po, shpirti ka adhurimin. Tash, adhurim do të thotë devotshmëri. Dhe gjatë këti muaj, kjo adhurim shtohet. E kuptoj. Dhe shumë njerëz tani shpëtojnë nga shumë veset këqija, nga shumë mënyra që e dëmtojnë shëndetin, jetën. E drejtë. Dhe të treja këto realizojnë atë gjirimin e suksesshëm që dhamë ne. Ose të mirë. Ose të mirë. Në fakt, perëndimorët kanë mendimet e tyre për agjirimin. Ndoshta për një muaj të plot apo sporadik. Tani, se thamë pra, agjirimi ka të dy ato burimet. Në aspektin e studimeve shkencore të mjekve nutricionist, po? Të neuroshkencës, të endokrinologëve dhe të shkencëtarëve të çantë që merret me biologjinë e këtij fenomeni, ata rekomandojnë dhe në jetën e përditshme përveç muajit Ramazanit, agjirim të caktuar. Dhe nga agjirimet që rekomandojnë është 2 ditë në javë, 2 ditë në javë që rekomandohet nga më të mirët, më të suksesshëm. Pra njerëzit mund të vazhdojnë të agjirojnë. Po dhe bilesh mirë të agjirojnë, dhe sidomos ata që kanë agjiruar muajin e Ramazanit, që mësuan trupin, të hënë dhe të enjte. Janë ditët më të mira për të agjëruar. Janë ditët të caktuara, le të themi, si pjesë besimit ujnor, apo? Dhe besimit, po dhe shkenca e ka vërtetuar. Shkenca e ka vërtetuar. Ka vërtetuar dhe shkencëtarët. Sepse e hëna vjen pas një jave punë dhe një ditë e pushimi. Këte kanë rekomanduar. Dhe e intja, thëmë. Dhe e intja. Këto dy ditë kam bërë të mundur që të ripërtrijet sistemi digestiv dhe sistemi imunitar. Në të një të kohë përfitojnë dhe organet e tjera. Po këshu, janë agjerim... 3 ditët? 3 ditët e netëve të bardha. Po, netët e bardha. Po të shikosh, në ditët 13, 14, 15, të kalendarit djelor zdo muaj, shikon hënën e plot. Gjatë këtaj, hënës e plot. Pra, këtu është edhe për kufizimi i netëve të bardha. Po, i netëve të bardha. Gjatë e hënës, po të shikosh në aty, ndodhë fenomeni baticës dhe izbaticës. E një të gjithë ndodhë trupin e njëriut që ka 75 dhe në 80% ujë në varsit të moshës. Fenomeni i lëvizis ujë ndodhë dhe në qeliz. Qelizat notojnë në ujë. Po të marish një njëri me 5-73 kg, 29 kg janë pjesë e thatë. Pjesë e thatë jetër është ujë. Këj ujë të ashtë indikohet nga këto tre netë të anëve të bardhë. Dhe në këtë aspekt, agjerimi tani, ndikon që të mos ketë dëmtim shëndetësor gjatë këtyre trenetve. Dhe jam bërë studime, unë e kam thënë dhe njërë tjetër këtë, në Gjermani dhe në Amerikë, dhe jam parë që gjatë këtyre tre ditëve shtohen aksidentet, të këta me problemet shëndetit mendor shpërthejnë, skizofrenë, për shumë, ka vrasje, ka vetvrasje. Ndodhin këto. Ekstreme. Po këshu këta kriminellat, janë më aktivë në këtë periudhë. Dhe prandaj që në ato vite, në ato vite 600, është mirë menduar Zotit ka thënë, agjeroni që t'jeni shëndetshëm. Dhe kur agjeron, bukur kjo. Kur agjeron, njeriu bëhet pa tavashëri, atë që agjeron është i urtë, i sjellshëm, shikon punën e tij. Domethënë, sigurisht mund të bjerë pak niveli në aspektin, në rast se punon të 10 orë, mund të punojnë çik më pak. Sigurisht, rendimenti. Ose në rast se lexonte dhe natën. Si, por do ketë një moment që mirat janë të mëdha. Qoftë në shëndet, qoftë në përsosjen e, sepse sot në shikojmë tek rinia, për shembull, ka shumë probleme të shëndetit mendor. Një pjesë e madhe nuk vjen në shkollë, një pjesë duan të vjen në punë, një pjesë fillon të marrë. Një pjesë fillojnë bigjozin. Plagët sociale janë shtruar këmbë kryq, droga e merat. Sa vumë re ne këtë vit, jo vetëm po Gradec, po Gradec i njerëz kampion. Ishte mbushur plot me rini, mosha e gjimnazit, po dhe më të vegjël. Edhe rreshtoheshin të gjithë në Dhe më kësi vjetë, gjamia i qëndrës, besimtarët të rinjë, dhe kishtë edhe nga të krishterët. E kupton? Dhe bushur plot të tre akatet edhe jashtë. Ishte viti parë që kishtë më plot. Këtu janë të mirët e më dha për të gjithë.
dhe për familjet muslimane dhe për familjet e krishterë. Po, nëse do të shikojmë edhe në këtë aspekt, sepse një prind është shumë i kënaqur kur fëmia shkon në shtëpi, studion, nuk i krijon probleme. Më do të kesh një fëmijë të dhëur në shtëpi. Tashi, cila është prindi, të gjithë prindër ka dobi. I duan fëmijët. Por pse ndodhin këto fenomene? Sepse pikërisht çalojnë këto në mënyrën e jetesës. Dhe nuk është kalitur vullneti për të ndaluar ato kënaqësi të shpirtit apo që i themin e nefsi. E kupton? Shumica e rinisë sot po bëhet addiction ndaj celularit. Celulari mjafton të futesh edhe ku nuk të çon. Dhe ngelesh gjithë natën pa gjumë. Çohesh mëngjes sa mëngjesin e drekën bashkë. Ndërsa kur agjiron, bie zilia. Ka një regulator. Ka një regulator, se në orën 5 duhet të kesh përfunduar se ngrëni. E kupton? Ose në mbrëmje, po kjo të disiplinon. Dhe në rast se një veprim kryhet 21 ditë rresht, nuk ka nevojë më pastaj për të kujtuar. Po krijohet stereotipia, dinamika i themin ne. E kuptoj. Pra kënaqesh kur zgjohesh në mëngjes, njeriu fillon dhe i bën në mënyrë të vetëdijshme. Të vetëdijshme gjërat pastaj. Si për shembull kur ndes makinën, futesh, po. Vë çersin, gazin, bësh gati. Kjo bëhet një stereotipi që s'ke nevojë ta mendosh çfarë do bësh çdo herë. E të njëjtën gjë bën dhe agjerimi. Me sa di Solomoni ka një ide për pas agjerimit. Po, ky është një profet. Një ditë jo. Nga profetët më të fuqishëm që ju lut Zot dhe i tha: "O Zot, më jep fuqi që se ka pas askush dhe Zot do ket kush pas meje." Ai kishte fuqi të jashtëzakonshme që drejtonte dhe këto forcat e padukshme, që thon. Ai agjeronte një ditë po, një ditë jo. Pra, është vërtetuar në jetë që agjerimi është gjithmonë i mirë për shëndetin. Pra, është mirë që edhe pas muajit madhërueshëm të Ramazanit, pra që kemi këtë agjerim, po. Ta vazhdojmë me ditë të veçanta. Po, agjerimi nuk është keq. Për shembull, si këshill fetare, thuhet që nëse agjeron dhe gjë, nuk është e detyrueshme tani. Po, që nga ky moment. Dhe derisa të vi Ramazani tjetër, nuk është obligim. Por është këshill. Nëse agjeron dhe 6 ditë të tjera, është sikur ke agjëruar gjithë vitin. Shi çfarë këtu dhe kjo këtu ka dy kuptime. Një, që të konsolidosh atë çfarë arrite, që trupi. Pra jo është deri diku edhe besimtari. Se këtë tjetër nuk e bën 6 ditë rresht, po e bën një ditë po, një ditë jo, e bën një ditë çdo 3 ditë. Pra jenë vazhdimësi të këtij zakonit të ri që krijove. Plus të mirat që ka agjërimet, të cilat janë vazhdimësi sa herë agjëron. Shumë drejt. Sepse çfarë do të gjatë trupit që nuk agjëron? Me ajër, me ujë, me ushqim, përveç ushqimit që marrim, sot ajri në përgjithësi ka ndotësi në atmosferike, ka lëndët kimike që bëhen me herbicide. Po kështu dhe ujë, infiltron. Trupi, kjo ngelet në trup, dhe sidomos në jendin në diamor. Vetë trupit tane, kur arrin që kjo kryon një sasi, atëre bën vetë një vetë pastrim, dhe e nxjerr këtë në gjak. Kur e nxjerr këtë në gjak, tek disa njerëz kanë dhimbje koke, lodhje, nervozizëm, ulet aftësia për punë. Shoqërohet me një sër. Është një cikël i veçantë ky, cikli low i thonë, që bie energjia. E bën trupi, po e bën me dy gjëra. Nga njëra anë ndodh ky fenomeni i lodhjes dhe i këtyre, nga ana tjetër krijojnë premisat për zhvilluar smundjen. E kuptoj. Sepse tani çan ndodh toksinat, faktorët stresantë që ndodhen, ushqimi i tepruar, alkooli, duhani, se tham jeta mbahet gjallë, e diferencuar, pse dallojmë në dy nga njëri tjetri, ose gishtat nga njëri tjetri, se në trupin e njeriut, prapë në mënyrë genetike, zhvillohet një fenomen që quhet fenomeni i apoptozës. Apoptoza është vdekja e programuar qelizore. Do të thënë ato bërthamat që kanë qelizën, ka një gen i cili kur mbaron afati qelizës, e shkatron bërthamën, bëhet qeliza amorfe, vin fagocitet marrin pjesët që duan dhe kjo është zhvendosur me një qelizë tre. Dhe thamneve 300 milion qeliza që ndrohen. Që bëjnë këtë. Dhe qelizat kanë një gjatësi të caktuar. Si mesatari është marr 7 vjet. Ka qeliza që rrojnë gjatë gjithë jetës. Po shumica e tyre kanë periudhën e lindjes dhe të vdekjes. Kjo quhet apoptoza, e cila është e kodifikuar dhe nuk ka të bëjë me vdekjen që ndodh kur njeriu ndron këtë botë. Kjo vjen afati ikën ajo qelizë. Bile, mbasi e zbuluan shkencëtarët gjermanë këtë fenomen, thëritën një linguist që njifte gjithë gjuhët, dhe ai tha, t'ja vëmë emrin apoptozës, që përkthehet, si që bjen gjethet në vjeshtë, këshu ndodhë dhe vdekja e qelizës në trupë. Por ama që zëvënsojt nga, dhe për shumë të shanë ndodhë me autofagin. Gjethet të tjera. Si që bjen gjethet, dalin praver gjethet të tjera. E njita gjithë ndodhë të trupin njëriut. Qelizat tjera. Po.
Qa i bën agjerimi? Agjerimi këtë apoptozën e ruan në kushtet normale. Se kur kjo që regulohet, që faqet kanceri për shumë? Që është kanceri? Kanceri është shumëzim i pa kontroluar qelizor. Normalisht, qeliza e pankrasit për shumë. Ka një jetë të caktuar. Vjen momenti, ikën ajo del një ere. Që të bëjnë faktorët? Pra kur prishet kërë regulim, ne sigurisht kemi së modit. Kur prishet kërë regulim, del një qeliz, e cira nuk i përgjigjet më këti kodit genetik. Dhe shumëzohet, betë, masë të mor metastaza. Qa bën agjerimi? Këtë qelizën, e cila nuk i reziston këtyre faktorëve të jashtë që shkaktojnë kancer, e nxjerr nga loja, si trajneri në futboll. Me bukur. U lodhej futbollisti dhe më miri po që. I thotë dil nga loja, fut një tjetër që të mbar barazimin ose fitoren. E një tjetër që jeta të vazhdojë. Që jeta të vazhdojë. Kjo ishte apoptoza. Dhe këtu qëndron dhe efekti kurus i agjerimit. Dhe sot rekomandoj që të përdoret dhe un kam pas disa sigur që ja kam rekomanduar agjerimin dhe kanë ecë shumë mirë. Pavarësisht se janë operuar për kancer. Më vjen mirë. Ne do të kalojmë në publicitet, do të rikthehemi në pjesën e dytë me pasagjërimin. Zhndoth me trupin e njeriu dhe çfarë duhet të bëjë njeriu të marrë ushqim të menjëhershëm, gradualisht, me cikle, e të tjera gjëra që do t'i sqarojmë së bashku. Publicitet. Dakor. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidozë ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Zero, pa alkohol, për tifozët më paqësorë në Evropë. Dhe i kemë në letë të tjotë sot? Sa në kështë e për të tëve. Argëtim për të gjithë familjen. Latitude, Bounce, Climb, Fly. Ta dish ti me sa me rak krijohet një produkt fix. Një përzierje erzash që të le pa mend. Prandaj çdo shije është kaq unike. Kombinime që në asnjë vend tjetër nuk i gjen. Si që moti, salciçe dhije, pule, krenviçe tymosur, goja lëng. Këto janë disa nga recetat e salameve dhe proshutave fix, krijuar me dashuri e kujdes. Fix si për veten time. Publiciteti na ka rikthyer sërish në studio, zonja dhe zotërinj. Ju kujtoj që jeni duke ndjekur Info Ftesë këtu në televizionin Sot 7. Me mua vijon të jeti ftuar në studio mjeku Petrit Leka, terapeut për sëmundjet e brendshme, onkolog, specialist për kujdesin paliativ. Doktor, ishim tek obligimi dhe tani do të ndalemi pak tek këshillat për të mbetur pak edhe tek ajo që ishim duke diskutuar në pjesën e parë. Pra sëmundjet që parandalohen dhe kurohen. Tani kaluam muajin e obligimit, tani do kalojmë në këshillin, ashtu siç thonë edhe juve. Se si të vazhdoj kjo fitore që arritëm. Sepse njeriu po ta që konsiderohet si krijesa më e lartë nga Zoti. Dhe duke qenë krijesa më e lartë, po është dhe e goditur.
Kjo është për shumë, njeri u mund të krasosh si një njeri që është në majnë e një mali. A i shikon shumë gjera aty, a i rime i pastër. E. Por, kur frynera, mund të hedhi në humnerë, je kënaqur se e ngjitë në majtë lartë, po si do që ndrosh, që të që të ndrosh, du të zbatosh këshillat që ke marrë. Pra, edhe këtë metodë, këtë praktikë jete që fitove, ta vazhdosh. Këtu janë dhe këshillat pas quarit. Agjerimit. Pra, kjo që uarit. Ne, si besimtarë, në radhë të parë, i kemë shtuemë rëndësi, jo rëndësi, po është urdhër dhe kjo kushti dytë është namazë, falja, po është aktiviteti fizikë, që duhet të vazhdoj. Pra, mënyrën e jetesës që kërguam, duhet të ruajmë. Në kuptoj. Gjatë agjerimit, që ka ndodhur? Trupi është mësuar me një mënyrë të re ushqyerje, e privuar si orar, por kalorit i ka marë ato që duhen. Në gjithë dhe kohë, vetë sistemi të kata sidomos që janë shumë janë bulemik, është zvogluar një qikë stomaku. Në rase ne kalojmë prap tani, në dietën e mbarshme, që ta mbarojmë tepsin që na vjet, apo pjatën e madhe, kalojmë prap në gjendjen që ishim shëndetësore. Atëre kjo duhet ruajtur. Pra duhet një loj stabiliteti. Dhe stabilitet në sasinë e ushqyerjes, në mënyrën e ushqyerjes, po dhe në kohën që të respektohet, atëre respektoni mëngjes mbrëmje, tani do respektohen vaktet në ditë që nuk agjeron, sepse ky është bioritmi. Qelizat janë si ata azojt që hapin gojën të ve ushqimi. Dhe sa më cilësor të ve, aq më mirë. Duke edhe në sinë radhë parë pirjes ujit, të cilin e mësove gjatë agjerimit, sepse për të qelë syfyrin gjatë agjerimit, rekomendojshin dy gota me ujë dhe tre hurma. Ato ishen të mjaftueshme për gjithë ditën? Pa ato vazhdojnë tani edhe për gjithë ditën. Ka dy metoda, një me dy gota dhe një me gjashtë gota. Që të bëja atë me gjashtë gota du të qoheshe më herët. Dy orë për para. Të pije 4 plus 2 gotat, dhe mbas një ore pasaj të haje ushqimi. I di këto rregulla besimtare, doktor, thuen, janë të shkruara... Një pjesë e madhe i di, i po di. Të gjithë. Ata që kanë gjuar, për shumë, 4 gota, 3 gota, 2 gota. Dhe ka filluar, unë se këtë të ujtë, për shumë, dhe kam rekomenduar që në bisedat e para. Dhe të gjoj shumë veta që thënë, po, ne e pimu, i thënë. Pa, dikush e dhjën... Pregatit e trupi. Pregatit e trupi. Ujë dhe një domosdoshëm, jo vetëm për ta rehidruar, sepse gjatë natës ke humbur me djersë, me frymarrje, me urinim, ujin, qeliza, siç vadite lulet në mëngjes. E njëjta gjë është dhe pirja e ujit. Çto bësh tani? Për këtë do zgjohesh gjysmë ore më herët. Pra nuk zgjohesh në kohën e syfyrit që themin, mund zgjohesh në orën 6 apo 7. Po pi dy gotat e ujit. Pastaj kryen proceset e tjera dhe mbas 30 minutash ha mëngjes. Dhe thuhet mos dil nga shtëpia dhe mos fillo asnjë punë pa ngrënë mëngjes. Ama përpara të ke shpirt dy gotat e ujit. Kjo është këshilla e parë që u jap si atyre që kanë agjëruar dhe atyre që nuk kanë. Dhe nëse do të ngrihej gjysë ore përpara, ishin 6 gota ujë, thon. Tani, kur e përdor si metod kurative, metod holistike kure. Që është 1 orë përpara, pi 4 plus 2. 4 gota, arri 15 minuta pushim, pi dhe 2 gota tjera. Dhe po të shikosh listën e sëmundjeve shoqërore është shumë e madhe. Që ta bësh këtë një muaj rresht. Se gjithë jetën se bën dot këtë. Po të paktën një muaj ka kusht kjo. Ndërsa kjo me dy gota mund të bëhet gjatë gjithë jetës. Mundet gjatë gjithë jetës. Kjo mund, sepse kjo çfarë të bën? Kjo je mësuar në një lloj. Ke hap syt, kërkon ujë. Nuk vetë tek kafja, te duhani apo edhe tek alkooli. Po pi ujë. Duke pirë dy gotat e ujit nuk vetëm ndjas për kafe dhe për duhan pasaj, se të lind oreksi. Që tash mëngjesin. Po dhe metabolizmi, po sigurisht hidratohet. Uji këtu e ka vlerën. Pra është plan traktit digestiv, thithet bile ujë dhe alkoli thithen direkt që në stomak. Edhe këtu ka të bëjë jo. Pra këshilë e parë kjo. Këshilla e dytë, thamë, është ngrënia e mëngjesit mbas 30 minutash. Këshilla e tretë ishte, ky agjerim të mos ndërpritet është në mënyrë me njëshme. Po bëm atë që thamë, o një ditë po, o një ditë, një ditë po, një ditë jo, ose dy ditë në javë, ose tre netët. Sigurisht, se ti ke një trup të sprovuar tani edhe... Po, së mundet t'ja presësh kështu si fund filmi, bam bam. Pra trupi bam, jot është mësuar me një mënyrë tjetër ushqyerje. Kuptoj. Tani do që të vazhdoj kjo si sportistët. Në rrasë sportistët e nërpresin aktivitetin, pas një, po t'i qoshtë luajnë prapa ta e ka në vështirë. Duan zemjen e tyre. Duan zemjet veçantë që të arrija i rekordet që kishte. Por ne kemi në funksion të shëndetit, që të ruhet shëndetit tani, këto, kjo mënyrë jetese pozitive duhet të vazhdohet, por në kushtet tjera. Se nuk është e thënë që çdo muaj për shkakun një ditë po një ditë jo, apo çdo javë. Por të jetë në praktikën tënde. Një ditë, dy ditë në javë,
në javën e parë, 2 ditë në javë, javën e tretë, po të jetë në praktikë. Pra, e kuptoj. Në këtë mënyrë bëhet ripërtritja, sepse gjatë agjerimit për shembull, pavarësisht se ti nuk merr ushqim, për qelizat e reja që krijohen nga riciklimi, nga djegja e tyre, që tham, krijojnë 228 gram proteinë, e cila përdoret për qelizat që dozvendësojnë, qelizat e reja që dozvendësojnë qelizat e vjetra që e kanë psuar nga agjerimi. Pra trupi nuk ngelet bosh. Qelizat sa më specifike e marrin proteinën e duhur për atë që do krijohet. Mm-hmm. Për shkak të marrim ne tek sëmundjet degenerative të preqelizës, Alzheimeri për shkak, është nga sëmundjet më të tmeshme mund ta quash për njeriu, sa thot dhe populli. O Zot, më ruaj mendjen, edhe ecjen që tec, që mos më shërbej në krevat. Po sidomos Alzheimeri, që quhet shmenduria e preqelizës, që ka humbje të njohjes, po dhe çrregullime të sjelljes. Ai si një fare që të ka djalë, nëse djali, vajz apo grua. E dhimshme është në fakt. Është shumë e dhimshme. Në të kohë bëndë çrregullime të sjellje, ai del jashtë, se zakonisht i mbajnë të lidhur këta. Se fizikisht janë mirë. Dhe nuk di ç'bën. Ai në moment më thoshte një shok, e lëm të lirë nën që del. Kur ajo del, zvishet nga kuriq, edhe po, i bën veprime të pakontrolluara. Bën veprime të kontrolluara, kjo është çrregullimi i sjelljes. Dhe është nga më të sëmundjet më të rënda për familjen dhe për njeriu. Agjerimi si e mbron? Agjerimi e mbron se tham, kur digjen e para punës njëherë, ajo përgjigjet me stres truri, stresi adaptiv, prodhohet një proteinë specifike, e cila ndihmon trurin të rikalibrojë veprimtarinë e vet, të dalin enzimat reja të. Në të njëjtën kohë, zjarri që krijohet tani nga djegja e dhjamrave, quhen trupat ketonik. Në tru, të këta që se mullën nga Alzheimeri, krijohet disa plaka amiloide. Këto digjen me zjarin që del nga dhjami, jo nga ushqimi që hamë çdo ditë. Dhe këto plaka sa më shumë shtohen, aq më shumë të shfaqet sëmundja. Mm-hmm. Gjatë agjerimit digjen këto. Truri ripërtrihet. Sa më shumë të digjen, është sukses i shëndetit njeriu. Shëndeti i trurit të njeriu. Domethënë ka vlerë pa shkëshilluar. Interesante. Të shpëtosh një njerëz nga Alzheimeri, se jeta ka një afat të caktuar, ajo që tham. Jeta qëndrohet. Siç e kishte qelizat kodifikuar në gen, po kështu dhe trupi ndron këtë botë në një moment të caktuar, vinë ëngjëjt e marrin shpirtin. Dhe pavarësisht se ka pas shumë diskutime, që thonë vdikë se si e doktori, apo vdikë se pirë helmin, vdekja si afa, ka pirë helmin dhe kanë shpëtuar. Mm-hmm. Kanë rënë nga avioni dhe kanë shpëtuar. Pse kanë shpëtuar ata? Ska ardhë moment i vdekjes për atë person. Kur vjen vdekja që ndahesh nga gjatë i zbët i shkurtër. Nuk thotë, e thotë populli. Pra, por që kjo vdekje të bëhet me dinjitet është puna. Të vdesish, të ndahesh me familjarë. Si zotëri, po. Si zotëri. Për shumë të këta se murët me kancer që ndjeku në kujdesin paliativ. Nuk është, ai, ka në shumë raste që mjek, ju thonë, kjo së mund e vëtë zbëhet më, edhe kimioterapin që mund të bëni me bëm, që e ka dëmtuar shumë ajo, tani mere në shtëpi, edhe t'i bëni në një qetsus. Kjo, zakonisht, ju komunikoni me familjarët, në momente ka që ekstreme, së murit nuk i thuhet asnjë gjë. Në momentin ekstrem e kupton veti së murit dhe familja. Tani ka dy mendime. Mm-hmm. Një mendim, si që ka për eutanazim, është që ti thuhet të sëmurit. Mm-hmm. Ti ke këtë diagnoz. Kjo diagnoz ka këtë. Por është si gjithë sëmundjet e tjera. Po të kesh kujdes. Po të marrësh ndikimin adekuat që ka duhet. Ka vende që deklarohet ky lloj komunikimi me pacientin? Ka, ne kemi pas sëmur. Në spitalin ku punoja unë në Tiranë, të sëmur që na vinin nga jashtë, mbaj mend sidomos njërin, erdhën dhe disa të huaj dhe tha, unë di që do vdes, tha, po dua të vdes këtu. Te këta. Se shikon të kujdesin tonë. Mm-hmm. Pra është më mirë po ta marrish, por këtë nuk mund t'ia thuash dot një njeriu që është rënd, apo një njeriu që se ka besimin e plot, që e kupton vdekjen si një tragjedi. Vdekja është si një fenomen i natyrshëm që vjen në afatin e saktuar. Kush më parë, kush më shpejt. Dhe atyre njeriu dhe atyre që shërbejnë, është të vi me lezet kur thot popull. Vdekje me dinjitet. Ti ket shërbimin, të ketë fjalën e mirë. Se ka raste që këta të sëmurë i traumatizojnë familjarët. Mm-hmm. Aty i që të sikur, apo s'ke gjëti, të kalosh. Kur del në koridore, pyet një tjetër, thotë, a, këmë baroj është me kancer. Na thanë doktorët që zbëhet. A jetë gjonë këtë fjalë. Jepi moral, sa të duesht. Që të këthemi të tema e diskutimit tonë. Ose edhe këtë të themë, futet nëna, apo motra, apo gruaja. E fillon qanë. Thuaj sa duesht i që e mirë, po pse qanë? Se që më tha mua njëherë një doktor, po i flisja mirë unë një të sëmurë nga Dibra. Doktor tha, unë jam sëmurë edhe erë të tjera, tha, po ka që njëres nuk më vinin për të më vizituar, tha. Tha, një ishë bush koridori plot, tha. Kështu që ma thuaj drejt, më tha mua,
që edhe mund të mbledh mendjen. Se i smuri, jo se nuk e kupton, por bën sikur nuk e kupton. Bën sikur nuk e kupton. Bën sikur nuk e kupton. Se çdo njeri e ka që logjik ta kupton. Po, në vetë vetë. Në vetë vetë, ne. Por ai ka shpresë që diçka mund të. Dhe ne bëjmë sikur e gënjejmë, kështu thosh sekretari i shoqatës së onkologëve amerikan. Çfarë mendimi keni? Po, ti apo shpresë, e kuptoj. Por shpresa duhet rritur. Se ka dhe një këshill tjetër që nuk është detyra juaj mjekëve që të vishni atë se si veshin Veradonin e zi prokuror dhe presin sentencën e vdekjes. Ju do ta mbani me shpresë gjithmonë me fjalën e mirë të sëmurin. Kjo është një si të themun ty është një cilësi pune pastaj. Është një mënyrë komunikimi, është një mënyrë që të ndash dhe me të sëmurin. Po po, edhe jo, si mjekësor. Se edhe nuk e kanë dorë. Janë ca thon, edhe dy javë vjet ke ti. Ai rron edhe 2 muaj. Kështu që ti se pse a thua që ke 2 javë? Atë ke vdekur para kohe. Ose dhe mund të ndodhet në një mrekulli. Atë i thua 2 javë, ai vdes që ditën e dytë. Ka dhe kështu. Ka dhe mrekulli pasaj, që ne quajmë mrekulli, po në fakt ai kurohet. Ka pasur raste të tilla. Kemi pasur raste për si, sa dhe ne jemi habitur. Kam thënë, po, ky organizmi ka, ka pasur kancer që u shërua. Themi. Tash i organizmi e tham, ka aftësit vetëshëruse. E kuptoj. Rikuperimi, dhe, ajo që tham. Ajo që tham neve. Jesa e që lizave dhe gjithëve. Por, në rrasë se, për shumë, operacioni është bërë shumë mirë. Se, që bënë operacioni? Kanë të bëjnë të gjitha. Operacioni e që nodusin tumoral. Nëse pastrohet... Dhe pas, bëhet analiza, si është indi për rreth, si është aksila, ka metastaza apo s'ka, kjo e ka mundësin për të shëruar dhe plotësisht. Mirë po që ndodhë, thani? Ndodhë një gabim. Që ato rikthehen? Jo si rikthehen ato. Sepse tani për të qenë brenda protokollit mjekësor, rekomandon dhe kemoterapinë. Kemoterapia çfarë bën? Kemoterapia vret qelizën kanceroze, që konkretisht vret ndoshta edhe qelizat e tjera. Jo vret, po i vret qelizat e reja, se thamë neve ka qelizat e reja dhe të plakura dhe të shëndetshme. Po atë pse sepse rekomandohet kemoterapia? Për të frenuar rritjen tumorale, për të frenuar metastazimin, po shtik me dy presa. E marrësh. Mund të bëj dëm më shumë. Sidomos e përsëritura. Sepse vetëm për të pastruar qelizat që ka vrarë kemoterapia, duhet një energji më vete e trupit njeriut. E kupton? Në të njëjtën kohë, qelizat e reja ata jeni shumë i saktë. Prodhojnë një protein specifike, e cila e rrit rezistencën ndaj kemoterapisë së përsëritur dhe kryon mundësi për recidiv dhe për metastaza. Atëherë çfarë duhet? Duhet to që tham, që nga këshilla psikologjike për të dhënë shpresën. Regullimi i një diete nga uji, ajri, pastër, aktiviteti fizik. Se më para u jepi raport këtyre. Tani jo, i rekomandohet të ecin brekt liqenit dhe të punoj për pati një kopsht të vogël, pa u lodhur. Kisha një nga pogradeci, ore gruaja ime tha operua për kancer të gjirit, pa jo rrëgjit ditë në bicikletë. Po i thash unë lere, a ka fuqit të eci. Edhe është mirë, a jo vazhdoj e kaloj. Po të mbyllej në shtëpi, thosh o po bu të qam gjeti. Të mërë dhe kimioterapinë, mund të shfaqet me metastazë tjetër, sepse bie rezistenca, imunologjia e trupit njeriu dëmtohet nga kemoterapia. Po kusht mjeshtria? Mjeshtria është të japi atë në kohën e dur, atë që duhet, dhe të bëj atë që quhet mjekësi integrale, që nënkupton pjesën natyrale me pjesën konvencionale. Te pjesa natyrale fillon që nga ajri, pastër, uji dhe disa produkte natyrale, që janë, mund të quash kemoterapi natyrale, e cila nuk vret qelizë, po forcon qelizën imunitare që vret qelizën e kancerit. Dhe përmirëson cilësinë e jetës. Siç është ai ilaçi kuban, Vidatoxi, është produkt homeopatik që kubanët e eksperimentuan 30 vjet dhe e futën në përdorim. Dhe mbetet i suksesshëm. Siç është një preparat turk, Derma Healing, ekstrakti 18 bimë mjekësore, i cili thot hap derën e qelizës për ta shëruar dhe e vret. Pse bën mbetet qelizën? E vret qelizën që është kanceroze. Të gjitha këto ama duan mjeshtri kombinimi, si një kuzhinier. Ka shumë kuzhinier që kanë patatën mishin, po jo të gjithë gjellën e shishme. Duhet përvoja e mjekut, kultura e tij mjekësore, komunikimi me të sëmurin që të realizohet atë që ka funksion. Vetë njeriu dhe vetë mjekësia. Për t'u kthyer edhe një herë temën, tham që agjërimi shëron. Po. Dhe shëron. Dhe shëron. Sot tani ka shumë rëndësi mjekësia preventive. Ne thamë, që do të thot? Tani ne që bisedojmë bashkë, në trupin tonë prodhohen onkogen, qeliza, të cilat i kanë shpëtuar kontrolit të apoptozës. Ka dalin qelizë pa bindur. Nga lodhja, nga mërzitja, nga ushqimi, nga stresi, që është normal,
Të gjitha këto, ditnata njërzore si një student, në një klasë, jo të gjithë janë të mirë, për shumë. Njëri që shme mirë i pregatit, këte jep kopjo, ati që vjen bas ti. Në rrasë e kjo e dyti, e ka kopjuar gabim, ashtu do vazhdoj. Gjithë klasë angeret në klasë, po kopjoj. Mm. Po në rrasë e ka të mirë të tjerë që kam për vetë, kalojnë ata. Gjithë ta që kam marrë kopjuar e gabuar. E njëta që do të me qelizat tumorale në trupin e njeriut. Në rrasë e një qeliz e pabindur, që quhet onkogen, shumëzohet, sa më shumë të lihet të shumëzohet, aq më tepër është premisa për zhvilluar tumorin. Po aty ku sistemi imunitar është i fortë, i cili realizohet gjatë agjerimit, me muajin e Ramazanit, po dhe me ditë të tjera që tham, atëre është një sistem që quhet sistemi mbikëqyrës imunologjike. Ai zbulon që në pjesën e trurit të filan është po zhvillohet një proces onkogenik. Dërgon ushtarët që vrasin limfocitet killer quhen dhe eliminojnë ato. Ky kërkon aftësinë imunitare të trupit njeriu. Në disa të tjerë organizohet, po prap ndryshojnë kushtet, përmirësohet jeta e burgosin. Dhe ngelet si e burgosur. Edhe ka një tregus për këtë, tregus i rritjes. Ky i burgosur tani, në rase krijohen kushtet prap, shpërthen dhe të shfaqë tumorin. Se ka shumë njerës me tumor, të cilës zbulohen rastësisht. Bie gripi, ka koll, bën skopi, dhe një hije kanceri. Ka një shqesim të voglit barkut. Ne i neglizhojmë në fakt, kancerin e kolonit që është shtuar sot. I vetëm kur del gjak, vetëm në njerë, kur bëhet kapsë, kur ka dhimbje, a i ka fluar shqetsime më përpara. Kur vetë atje masa tumorale, pritet ajo, del qeska, që ato i fillon dënimi pastaj. Pra duhet dhe kujdesi i njeriut për jetën e vetë, po duke zbatuar këto këshilla, duke mos e ndërprerë atë që fitove gjatë agjerimit. Dhe thamë, me mënyrën e jetesës, ujë, hajri, ushqyerja, aktiviteti fizik. Edhe agjerimi si kurator social. Edhe agjerimi. Dhe kjo është një vlera shumë të mëdha, sidomos për rinin. Këtu është detyre prindërve dhe mësuesve. Se Viktor Hugo, si thotë, dy janë në punësit kryesor të një shtetit, të një kombi, nëna dhe mësuesi. Nëna i jep jetën, se dhe nëna një nënë e ushqyer mirë. Do lindë një fëmijë shumë mirë. Një mësuesi mirë do ta bëjë taft për të jetuar. Po kur mësuesi e edukon dhe me këtë ndjenjën e rujtjes së shëndetit, me rrugët që ka përcaktuar, si këshilla hyjnore dhe dituria njerëzore, atëre garanton një brez të shëndetshëm, të fortë, pas së mundje, të edukuar, të rregullt dhe es përpara dhe si popull, dhe si shtet, dhe si kombë. Për të kthyer pak tek pasagjërimi, vaktet mund të hahen të treja pastaj një herësh, mëngjesi dreka darka, si të treja, se cilë vakt kanë në dur? Po, në kanë në dur, doja të thoja. Po. Mund të hahen, domethënë trupi i njeriu të përshtatet për ditëshmërisë, rregullatorik për ditëshmërisë. Kjo rregullohet me sistemin neurohumoral. Por duke ngrënë nga pak besoja, po duke ngrënë vaktin në plot. Tashu, të ngrënja, njeri u bëhet dhe doktori vetë vetës, po zbaton dhe këshillat. Pra e ndjen në trup... Për shemo, e ka reguluar dhe këtë zotin në mënyrë, kur stomaku ngelet bosh, përdojt një hormon që quhet ghelin, e i qonë sinjalin trurit i thot, jam bosh. Atëre truri e purdhur, duarve këm vetë ventek, plus në tërtimi jetës që ka punuar, i ka kryuar, i ka bler, ato. Frigoriferi letë. Ashtu dhe vete, të ushqesh, ama ku është këshilla e agjërimit dhe shëndetit, para se të fillosh vaktin, t'i pesh dy gota ujë, në mëngjes dhe në drek, thamë, me një qik limon të shtrydhur, nërsa në drek me një lugu thullmolle, 30 mas minuta mbas kësaj, fillon ha vakt. Atër, mbetëm e këtu i përsërisin dhe njerë, dy gota me ujë në mëngjes dhe dark, në para mëngjesit, dhe para darkës, ku ke shtrydhur limon. Po në drek? Në drek me një lugu thullmolle. Kjo mbron tani të dyja si limonit dhe jo, e ruajnë dhe aciditetin e trupit. Pengojnë formimin e gurve në tëmth dhe në... 2 gota ujë. 2 gota ujë, 250 gramshë. Në bas kësaj, ha mëngjezin, thamë. Një orë mbas mëngjezit du të pish ujë, edhe në bas drekës. Jo të pish ujë... Me njëherë sa po ke mbaruar. Jo të pish ujë gjatë ngrënjes, dhe as të pish ujë me njëherë sa po ke mbaruar. Që janë disa, pi ujë ti pi, po sa pi... Dhe edhe 3 litra, për kur e pi, kur a buk dhe më mërë... Pra duhet një orë pas ngrënjes. Kjo është pirje e ujit në mënyrë fiziologike normale. Bilet e gote e ujit të mëngjesit mund të presisht dhe një ose dy thelpin hudre. Edhe mbron, pastron dhe zorët, dhe yndyrën atë një gjak. Dhe po të arruash në këtë mënyrë, nuk e nevojt marish pasaj ata anti
lipemiantët të cilët kanë dhe efekte ansore, janë të kushtushëm. Nështë ta me një thelpi hudre e ke bërë këtë punë. E kuptoj. Në darkë, në para darkës, mund të shosh majdanos në këtë gotën e ujit që ke me limon. Majdanos i pastron veshkën. Veshka ka funksion jashtëzakonisht të rëndësishëm për shëndetin. Do i themi këto në pjesën e tretë. Do vazhdojmë të themi utilitete që ndihmojnë trupin e njeriut. Kemi edhe pjesë të tretë, do më thëmë. Kemi edhe një pjesë të tretë. Por, do. Publicitet. Unë jam Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të Djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Zero, pa alkohol, për tifozët më paqësor në Evropë. Do ikim në latitud sot? Në që se përmëtua. Argëtim për të gjithë familjen. Latitude, Bounce, Climb, Fly. Ta dish ti me sa merak krijohet një produkt fiks. Një përzierje erzash që të le pa mend. Prandaj çdo shije është kaq unike. Kombinime që në asnjë vend tjetër nuk i gjen. Si që moti, salciçe dhije, pule, kremviçe tymosur, goja lëng. Këto janë disa nga recetat e salameve dhe proshutave Fix, krijuar me dashuri e kujdes. Fix si për veten time. Zotërim, me mua vjen të jeti ftuar në studio mjeku Petrit Leka, terapeut për sëmundjet e brendshme, onkolog specialist për kujdesin paliativ. Doktor, jemi duke u ndalur tek pasagjërimi. Ndoshta mund të flasim pak për kombinimin e aktivitetit fizik me atë ushqimor? Po. Tani dihet që ushqyra ka rëndësi të madhe. Po patjetër, krijon kalorit e nevojshme që të kryet aktiviteti jetësor fizik dhe profesional jetësor. Por, dhe këtu dhe të pas kujdes, sepse konstatohen disa çrregullime. Një për shembull, ngarkesa, ka njerëz të cilët e kanë hiperkalorik ushqimin. Kur shtrohet në tavolinë, ai mund të shtrohet një herë drek dhe ha mjez drek bashk. Dhe ka superkalori këtu. E gjitha kjo, superkalori që merr ai, organizmi e ka është organizuar mërë të tëllë që ta depozitoj në yndyrën, në dhjam. Kjo e të regullon ushqyrën. Përëndaj, karën si, ajo që thamë, shpërëndarja në vakte, bioritme, dhe me kalorin e duhur. Dhe thuhet, për shumë, gjelëbër si armik është guzhinjeri mirë për njeri unë. Kur një guzhinjere e mirë që gatuan mirë në shtëpi, i e burrit apo vetës, një super ushqim në dark, e ka dëmtuar. Atërë ndajnë vaktet. Darka duhet jetë e letë. Dhe thuhet, mëngjezin haje vetë,
dreku ndaje me shokun, darkën lere armikut. Po jo që të flesh pangrën, të hash, por njeriu du të siguroj këtë që asnjëherë të mos shohet i ngopur nga tavolina. Është si ajo që tham, kur stomaku bosh e ka njoftuar trurin, që është, atëherë ka filluar ngrënia. Vjen një moment i caktuar, kur sepse ka oscilometra i themeneve, ose receptor të brëndshëm, kur arrin të ndosjen e duhur, ai çon sinjalin tjetër që u realizua, po dhe po ta vesh re, në fillim e merr me vrull pjatën. Pastaj vjen një moment që në këtë moment tani o ndryshon se në ushqim nuk është vetëm një lloj, po ta zëm ke sallatën, gjellën, një ëmbëlsirë, ke kosin, ke frutin. Kalon dhe nuk synon që ta mbarosh atë që të zhvon përpara. Sepse ajo është si një shofer, i cili i del përpara polici ose kthesa, në rast se ai nuk e qëm nga gazi. E kupton? Me shpejtësinë që ka del nga kthesa, nga rruga. E njëjta gjë ndodh me trupin e njeriut. Kur ti vazhdon, se thon sa është gjunata, lësh në pjatë. Atëherë mbush e pjatën me masën që ka pjata, e ka bërë ai që ka prodhuar pjatën. Ai do të mbushet, nëse do të hash diçka tjetër shton. Po si mbushje primare, do jetë ajo. Vajte aty, kalo tek tjetra. Pra ka të bëj shumë kjo, dhe kjo është individuale, nuk mund të thuash se ka njerëz që u lutesh tani dhe nuk kanë, po ka që thot dua akoma unë. Të dy kanë të këqijat e tyre. Aq më tepër kjo do të ndarë kjo dietë fëmijës, të rriturit dhe pleqërisë, të ketë dhe këtu. Këtu duhet kujdesi prindërve. Për shembull prindrit do ta zgjojnë fëmijën ajo që thamë neve, gjysmore përpara, të pi ujin, të pastrohet rregullohet dhe kur vjen koha, kalojnë ora, kërkon vetë mëngjes. Ka shumë fëmijë që ikin pa mëngjes. Edhe këta që kanë agjëruar. Nga që çohet me vones, me vrapt marri librat, bëj ato dhe ikën dhe ha ushqime të konservuara, fast food, që sot konsiderohen shumë të rrezikshme, të dëmshme. Ose marrin pjetë gazuara, që konsiderohen të dëmshme. Nuk lejohet mbi 180-200 gram pjetë gazuar, se kanë bërë studim anglezët, dhe thonë që po të kaloj kjo, krijon mundësi për gur, dhe shumica vjen operohen për gur, krijon probleme. Pra, po të bëhet mirë mëngjezi, prandaj thuhet mëngjezin haje vetë, dhe e quajnë kryesor. Nëse më përpara flitej për pak, tani flitet për big breakfast, mëngjes të madh. Duke ngrënë mëngjezin të mirë, ti gjatë ditës ke dhe aftësi punuese dhe nuk ke uri të madhe kur vjen dreka. Nuk shkohesh me uri të madhe, me vrull. Pra e disiplinon më mirë. Pra, përsa i përket dietës ka të bëjë dhe kaloria, në kuptimin e cilësisë së ushqyerjes, se një pjesë e madhe e sëmundjeve zhvillohet nga keq ushqyerja. Pra ruajmë dhe kalorinë dhe sasinë. Kjo duhet të ndërtohet, sigurisht, receta fikse nuk mund të japish, sepse marrja e ushqimit nga një përcaktohet dhe populli thot mydeja. Për shembull, në një mëngjes ti ke dëshirë të hash një vezë skuqur. Një ditë tjetër do një biftek, një ditë tjetër do vetëm një supë të ranaq kërkojnë shumë vela. Duhet i kontrollosh për kalorit. Pra këto gjëra këtu është gjithë suksesi, që këto të ndërtohen në varësi dhe të kalorisë, po dhe të kënaqësisë. Se dihet që kënaqësia e ushqyerjes është kënaqësia më e madhe që provon njeriu dhe që e mban gjallë. Kjo punë duhet ruajtur. Në fakt duhet të hahet ngadalë, në tani, që trupi kur vjen tek rregullat e ngrënies, këshillohet ngrënie e ngadalshme, të përtypet mirë gjërat. Që të përtypet mirë ushqimi. E dyta, këshillohet ngrënie në familje. Kur han të gjithë, bashkë është më mirë. Në fakt, përditshmëria aktuale është prishur. Por të pak të në të ruhet, e ka prishur të komoditet. Ditë e djelë që është pushimi, po, kur gjithë janë ose në mos tre vaktet një vakt, kjo është mirë të ruhet. Ndikon sepse ti mund të bësh dhe pak muhabet dhe ushqimin. Shiko, jeta është komplekse. E ka të nevojshme të jetë në krye të tavolinës dhe babai. Ashtu se ka babai të jetë në krye të tavolinës vajza, nanë të tavolinës. Apo të jetë fëmijët, familja, zonja. I shërbej njëri tjetër, bëjnë tavolinën, me bismillah i themin në emër të Zotit, i thonë, edhe ka lezet dhe ushqimi. Po të kënaq edhe po tjetër, një loj tavolinë të familjarë. Që nga larja e duarve, asjerë zutullet njëri ju. Pa larduart. Pa larduart, se sot është vërtetuar që shumica e sëmundjeve shvillohet me anë të duarve. Sepse nga prekja merren shumë mikrobe. Mirë po dihet që trupin e ruan, një mikrobiom quhet, sasia e raporti i mikrobeve të dëmshme me të dobishme në zorë. Dhe janë, është një shkencëtare, një Huda Clark,
Amerikana e thotë, së mundi të e fillojnë zorë, kur ndryshon kjo raport. Trupi ka forca prap që e bën atë, se zorët që e në truri dytë njëriot. Aty lujo, vetëm që thithen lëndushimore, por prodhojnë 70% e këtyre trupëzave që thanëve që mbrojnë trupin, limfocitet, leukocitet, këta ashtarët që venë vrasin ato që dëmtojnë shëndetin. Pra, duhet, dhe kjo në radhë parë do i gjenën raportin dhe raportin e ngrënjes. Se që aty pasaj fillojnë problemet, plus neglijensës. Tjetër, përdorimi shumë i këtyre fruta perimive zarzavateve. Salata, për shumë, e rekomandohet sot në çdo pjatë, për para, sidomos para drekës, është të domosdoshme. Me këtë tani marim jo vetëm kriprat minerale, vitaminat, ujin që duhet, se fruta perimet kanë uj, kastraveci për shumë, kastraveci ka shumë uj. Të gjitha këto, ruajnë këtë që thamë, mikrobiom në zorve, japin dhe energji, japin dhe element domosdoshëm, kriprat minerale, vitamina, uj, që janë të domosdoshëm për shëndetin e njeriut. Tjetër, fruta perimet, që zakonisht rekomendohen mbas ushqimit, ose dhe për para për ta stimuluar, sepse nga një punë e lodhshme mendore për shumë, dëmtohet prodhimi i lëngjeve të stomakut. Dhe këta bëjnë zvënsim, e zvënson frutat? Kur qoftë e nga smonë me një thel fruti, po për haporeksin e, ose ujë që thamë, ata që s'pin do t'ujë, mund ta nesin me një frut, me një frut, copës frute. Një copës frute, dhe ajo e pregatit si nxemja, që thamë. Tjetër ka të bëjë dhe gjumi. Pra, një bioritëm i studiuar. Në bioritëmin duhet gjumi, sepse nata ka melatoninën, që është hormoni gjumit, dita ka kortizolin. Ata që e bëjnë gjumin e pakët, kanë probleme? Gjumi shumë i rëndësishmë, sepse eri për të rinë trurin dhe trupin. Ata që bëjnë gjumë të pakët, ta shi ka disa njerës që janë të kënaqur dhe me gjashtor gjumë. Po, një gjashtor që duhet me dojnë mos. Mirë është për burin të vej 7 derin 8, për gruan të vej dhe derin 9 orë gjumë. Nga këto një orë mund të bëhet mbas dreke, pjesa tjetër gjatë natës. Po si orar duhet respektuar. Se tani konstatohet, ndetje vonë dhe zgjimi vonëshëm. Mirë po, po të studiosh jetën e këtyre njerëzve të mëdhenjë që kanë qenë me emër, të gjithë e kanë filluar ditën herët. Të gjithë po të lezosh jetën pra, sukses, geografike. Suksesi tyre është zgjimi. Zgjimi hershëm. Ndërsa i dërguar i Zotit, a.s. profeti Muhammed, thotë, ndihmojni veten me zgjim të hershëm. Pse? Se në këtë kohë, në mënyrë natyrale, fillon prodhimi i hormoneve të ditës. Dhe ata në rast se gjeni njëri në gjumë, kalon ajo. E kuptoj. Se e ke vënë re kur s'ke ngrënë drekë në orarin e duar, ti kënoreksi, sa do të pasen orën 4-5, për do në orar. Edhe këto hormonet që prodhohen, duan ta gjenë trupin gati, bile gjatë natës, njeriu nuk bën lëvizje, shikon ëndra. Pikërisht për të ruajtur temperaturën normale të trupit, se në gjumë qetësohen, bie temperatura, po por anën 37.5 temperatura e brendshme, çrregullohet zemra, atëherë lëviz njeriu në. Por që është domosdoshme zgjimi i hershëm, duke u zgjuar në orën 6, 7, atëherë korrespondon aktiviteti që ti fillon lëviz me hormonet që merr. Dhe dita është je i përgatitur për ditë. Po kështu natën, hormoni melatonin fillon prodhohet sapo erret dhe arrin kulmin nga ora 19. Në këtë orë maksimumi tani të jetë 11-a. Po janë disa e kalojnë 11-ën. Po janë 11-a. Dhe atëherë ai nuk zgjohet dot në mëngjes, edhe mëngjes drejt bashkë e ka çrregulluar bioritmin. Duani alkooli, doktor, shumë mirë bëre që ma kujtove se më doli nga mendja. Duani shpërvuar përfundimisht se kështu më ftuan një herë në Durrës. Dhe për duanet për kancerin e mushkërisë. Ta shumë më vjen keq për duane ata vret. Që dhe vetë duanet dhe duan duane. Po unë do e kam për detyrë të them që duani është provuar dhe nga ana statistikore. E marrim edhe nga informacionin paket. A, është plus paketa. Dhe mendo sa i dëmshëm është kur vetë prodhuesi bën anti-reklam. Për këtë... E me gjitha të njërzit pinë. Njërzit pinë, sepse kjo është njëriu. Për andaj duhet bërja tyre ushtrimeve që kërin vullnetin, durimin, dhe kur ti duron një jetë të dëmshme, thot Zoti, kur një njeri e ndalon diçka që e kënaq. Nuk pjetë as duan, gjatë ditëve të agjërimit. Jo. Po, ata që janë të ngulitur shumë, i pin, e prosojnë borxhin gjatë natës. E pin gjatë natës. Po,
Ka më thënë e pinë prapë, ata që janë. Pse, që të tregon kjo? Kjo tregon që kjo njeri do dhe një ndim, se si ta lërë, që nga ushtrimet, se është duhani përveç nikotinës që të lithë në trup, dhe faktorve karcinogen që ka brenda, janë 64 faktor karcinogen në tymin e duhanit. Përveç këtyre është dhe mënyra jetesës, shkon në, në treg, e blen, e fut gjep, gjerë cigaren, e ven buz, jep një shoku e ndes. Kjo bëhet mënyrë jetese. E thonë ca, po mirë, si dori unë po s'pivo cigare. Këtë dy të ndryshosh. Si ndryshojt tani, kemi metodë shumë të thjeshtë franceze, që atyre që kam dhënë dhe kanë zbotuar, kanë shpëtuar nga duhani. Me uj, prap. Me uj. Zgjohesh, gjysëmore me reze, ku kur e kam lënë unë duhani për shumë, beci, doktore shumë. Në orën të azem, 5 e gjysëm, ishte zgjuar për para meja jo. Kishte mbush dy gotët e ujt të komodina ime. Kishte vënë dhe ujin sa atërin e lajshë me kanache. Po, ka qënë me orë. Dhe unë, pija dy gotët e ujt, shkoj atje, lajshë me ujtë ngrot, dhe gjatë ditës tani, 5 ditë reshtë, sa erë të pjetë cigare, pi uj. Pra nuk shkon tani tek lokali të blesh paketën, po shkon të blesh ishën e ujt, ose shkon të burimi. Dhe që e zma u burimi. Tani, kërkesa për duan, shpre rënjen e nikotinës në gjak, dhe nga natyrë refleksin që shkryuar, duke pir uj, duke për dushe, ti e ke shplar nikotinën që të shlidhur në trup. Dhe vjen një moment që harron. Në të njëjtën kohë, ke ndryshuar mënyrën e jetesës, refleksin. Nuk shkon të marrësh cigaren, por shkon të marrësh gotën. Të dyja bashkë këto, bashkë me kënaqësinë që fiton ditën e tretë, se ditën e tretë duket vetja sikur futuron, sikur është lehtësuar trupi nga nikotina që është lidhur. Po alkooli? Alkooli, tani alkooli nga dëmet që ka. Se alkooli ka vlera kalorike, ndihmon edhe në djegje. Jep dhe një qikë këneksi. Por, si thonë kinezët, ka një proverb, në fillim pi njeri u raki, pasaj raki a raki, pasaj raki a njeri. Këtu është dëmi. Po pra dehja. Dehja. Dhe ne shikojmë sot sa aksidente. Ose ka dhe një emision qatipi, ka që një gazetare. Në rjena qatipi. Për qa jene burë këtë dha? Kam vrarë vlan, po ti shokun, po ti nën, po pse isha i dehur. Pra deja është një moment... Umbë logika. Logaritet që 1/10 deur mund të bëjë dhe vrasje, po të kryojnë rrethanat. Shikoj dasmat e mokrës, fillojnë me një heng, në fund sajt baklavaja, pse se janë deur 80% të tyre. Është gjetur një precedens. Këtu është dëmi parë, dhe prandaj dhe nga ana fetare, këshillohet lënja, se ka disa që thonë që dhe një gotë verë, po e keqa një gotë verë që ndronë në dy, e para jep shëmbull negativ tek fëmia për alkoolin, dhe e dyta kush të garanton se s'do pish të dytën e të tretën? Se kur pi të tretën bëhesh dëmtrim. E marr makinën, u thot ai, kam të garantuar, e fut me shtëpim maksimale. Edhe bën aksidente pa kuptim. Në fakt në familjen time nuk e di, po një gotë drek verë nuk mungonte drek. Ka të bëj shumë edukimi këtu. Që një dhe i thot stop, dhe aq më tepër që e pi me ushqimin. Me ushqimin. E keqja ku është kur e pin për lokale? Grup të rinjë, kurpi veten. Pije të ndryshme, po aty të rrëmbejnë ajo pastaj. Nuk, ndërsa shtëpia komandon, është ndryshon. Pra, dhe kur e pyesin të dërguarin e Zotit, i thon, ai thotë janë të ndaluara. Në të ka dhe të mira thotë, po e keq aty është e madhe. Pra, nëse ti arrin që ta komandosh vetëm me një gotë, shumë mirë. Por në kuadrin e asaj që nuk të garanton, du të logaritish që mund të vesh edhe te 303-shi, nëse shtypi njëri. Po, po. Ose mund të bjesh unë. Ose vet mund të jenë shumë të ndarë. Këtu është e keqja. Dhe alkooli tani lihet me vullnet dhe me ndihmën e Zotit. Unë, doktor, të falenderoj shumë që të patë edhe, në studio. Edhe, diçka tani, për këtë, si ka ndikuar agjerimi se na doli nga mendja, tek të fetërinti që kanë filluar kanabisin to. Po, drograt. Agjerimi ndikon në dy mënyra tash te këta që janë shumë të rëndësishme. E para ata nga ky e para veprim. Gjithë këto veprimet që lidhin me veprimin e ndërgjeshme të njeriu ndodhen këtu në ballë. Dhe tek ata që pinë, qoftë duhanin, alkoolin, po dhe drogat, krijohet një lidhje tjetër këtu. A kupton? Këtu përpunohet mendimi dhe veprimi. Tani në rast se në kushte normale përpunon mendimin dhe veprimin për të vajtë të blesh ushqimet, tek ai që është mësuar me duhanin, alkoolin dhe drogën, ai tani e kërkon, ja kërkon truri ati që të marri drogën apo duhanin. Agjerimi që bën, tham e ndryshon, i ndryshon këto lidhjet sinaptike. Prodhon një ritual tjetër. Një ritual tjetër, po dhe hormonet kënaqësis.
endorfinat që prodhohen, se morfina quhet qetësuesi më i mirë dhe kënaqësuesi më i mirë. Endorfinat janë shumë më të forta se sa morfina që marrim që bëjmë mes sëmurëve. Endorfinat, këto prodhohen gjatë agjërimit dhe kur del agjëruesi në iftar, është më i kënaqur i botës. Le të ketë hallet më të mëdha, i duket vetja më i lumtur. Dhe është ndryshuar kjo lidhje. E kupton? Dhe nuk e kërkon më këtë kënaqësi te duhani apo tek ajo, po e ka formuar, është shëruar domethënë kjo lidhje e gabuar që është krijuar në tru. Prandaj për të rinjt është jashtëzakonisht e domosdoshme bëri agjerimi dhe e kryre këtyre. Doktor, unë ju falenderoj edhe në emër të shikuesve të InfoFtes për këto këshilla që ne i paraqitëm për agjerimin dhe pas agjerimin. Se ishin vërtet të vlera dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit dhe juve që më bët të mundur të bisedojmë për këtë temë. Kënaqësia ime. Nderuar shikues, kemi qenë me mjekun Petrit Leka, terapeut për sëmundjet e brendshme, onkolog, specialist për kujdesin palliativ. Ju kujtoj që ky emision do të ritransmetohet nesër në orën 16:00 këtu në televizionin Sot Shtat, ndërsa takimi radhës me një tjetër të ftuar të njëjtën tjetër. Deri atëherë, natën e mirë. Mm-hmm.